Meqense kisha kopo i hidhja një sy pothuajse të gjitha votave preferenciale në përgjithësi të ndryshme administrative të qarkut Tiranë, po marr si shembull njësinë Shëngjergj, me që është pas malit të Dajtit dhe kufizohet me Burrelin. Nga 350 vota që ka marrë PD si forcë politike në këtë njësi, ajo që më bëri përshtypje është vota preferenciale me sens politik dhe veresi e kandidatëve të listës së hapur, si pasojë e bindjeve për individët që duan t'i përfaqësojnë. Për 4 kandidatët e parë më të votuara në listë nga 171 votues demokrat, nuk mund të them asgjë, sepse mendoj që janë njerëz publik, politik dhe njerëz që mund të kenë lidhje miqësore apo njohje me votues të Shëngjergjit, por për të tjerët që kanë marrë gjithsej 112 vota, duke filluar nga 18-20 vota e deri në 1 vot, po kanë qenë ndonjëherë në Shëngjergj dhe po ka ndonjë nga votuesit e Shëngjergjit që e njeh si fytyrë, apo i ka takuar ndonjëherë në jetën e tij si njerëz, se si kandidat jo ajo, të më varni mua në mes të Shëngjergjit dhe pastaj themi, ore pse fiton Rama mandatin e 4? Po, ore po, me që nuk flisni drejt se keni frikë se prishni marrëdhëniet me popullin, duhet thënë troç. Sa kohë ne si popull votojmë qorrazi për 5 lekë të qelbura, e meritojmë të qeverisemi nga qelpsirat politike që na blejnë 3 ditë përpara votimeve, një lloj si gjë e gjallë në pazarin e Rrogozhinës, të votosh njerëz që nuk u ke parë kurrë fytyrën, nuk u ke dëgjuar kurrë zërin, nuk u ke dhënë kurrë dorën, nuk ke asnjë lidhje miqësore, shoqërore, gjako apo krushqie, nuk e di se çfarë janë, nga vinë, ku punojnë, e çfarë përfaqësojnë si njerëz. Është një lloj si ta hedhësh votën në sifon të hales për një thes miell apo për 50.000 lekë të vjetra. Tani më jepni leksione e më bëni moral, duke komentuar se nuk është e vërtet kjo, duke më sajuar artifica për të justifikuar votimin me stomak të një pjese jo të vogël të shqiptarëve. Jam i gatshëm t'ju paguaj autobusin me gjithë kandidatët që kam rrethuar me rreth të kuq dhe t'i sjell në mes të Shëngjergjit, duke paralajmëruar të gjithë votuesit e kësaj njësie. E t'i pyesni një për një se kush është kandidati që kanë votuar, dhe po e njohën ose po e mbajtën mend, unë do varem në mes të Shëngjergjit. Pothuajse një lloj janë edhe jo pak njësi të tjera si Vora, Preza e të tjerë, se mos duket sikur po i bëj gjyqin vetëm Shëngjergjit. Respekte për votuesit e Shëngjergjit, që kanë votuar përfaqësuesit e tyre për deputet.